Nuk ka fakt penal në përgjimet e publikuara nga opozita në lidhje me vëllain e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. I këti mendimi është deputeti Parti Socialiste Adnor Shameti, antari Komisionit të Ligjeve. Në studio në lajmeve të Ora News, Shameti tha se autorët e kësaj qështjeje kanë tentuar 6 muaj të bëjnë një blerje të stimuluar, por nuk ja kanë arritur. Ka qenë një tentativë për të bërë një blerje të stimuluar, e u përpoqën hartuesit, arkitektët e asaj video, janë përpjekur për më shumë se 6 muaj dhe nuk ja kanë dalë dot të sjellin asnjë gjë në realitet. Nuk ka çështje, nuk ka thelb, nuk ka vepër penale. Në lidhje me akuzat ndaj ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, Shameti thekson se ato nuk qëndrojnë, pasi Italia nuk ka kërkuar ekstradimin apo njohjen e dënimit të Agron Xhafajt në Shqipëri. Në Republikën e Shqipërisë, nga ana e shtetit italian, nuk ka pasur asnjë kërkesë formale, qoftë për njohjen e vendimit penal të gjykatës së shtetit të huaj, në këtë rast Italia, qoftë kërkesë për ekstradimin e shtetasit Agron Xhafaj. Është e pavendi insinuata që Xhafaj të ketë ndikuar në këtë çështje. Akuzat në fjalë, Shameti i sheh si baltosje nga opozita në kohën kur vendi po konkludon në procesin e negociatave me BE-n. Deputeti i PS-s, i cili ka qenë pjesë e diskutimeve dhe propozimeve për reformën në drejtësi, thotë se brenda 2 muajve parashikohet formimi i organeve të reja të drejtësisë, ndërsa shton se sistemi nuk do të ketë kolaps. Kjo i hap rrugë të plot implementimit të plot të gjithë paketës së reformës në drejtësi dhe organeve të qeverisjes së drejtësisë. Derisa të ngrihet KLP-ja dhe KLG-ja, atributet e emërimit të magistratëve t'i ushtroj provizorisht deri në krijimin e tyre Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe Prokurori i Përgjithshëm. Si pas Shametit, qytetarët duhet të qëndrojnë të qetë, pasi nuk do të ketë asnjë bashkëllok. Ndërsa në lidhje me lirimin e ish-ministrit Sajmir Tahiri nga gjykata e apelit, deputeti socialist tha se gjykata hoqi një masë e cila nuk duhej vendosur, as nga shkalla e parë, pasi nuk ekzistonin kushtet ligjore.